Kandidatët për president me ftesa për debate dhe takime, Penarovski fton në dy master debate Osmani në iftar, ndërsa Taravari për të diskutuar për ikën e të rive. 20 vëzhgues, 20 afatgjatë dhe 300 afatshkurtër, numri vëzhguesve është rritur pasi zgjedhjet janë të dy fishta. Veriu se vendin e 4 në bot për kërkesa për azil në bashkimin Europian, qytetarët fajsojnë politikanët për ikën e të rive. Policia do të përdorë 10 vetura speciale për vëzhgim me kamera termike me rreze veprimi prej 10 km për të ndaluar rryshfetin në kufi. Të ndruar shikues, përshëndetje. Kandidatët për president kanë bërë ftesa për debate dhe takime, por ende nuk ka konfirmim nga asnjë kundër kandidat. Presidenti aktual Stevo Penarovski ka ftuar 6 kundër kandidatët e tij në 2 master debate. Kandidati i BDI-s Bojar Osmani ka ftuar në iftar 4 kundër kandidat. Ndërkaq të hënën, kandidati i Vlenit Arben Taravari i ftoi kundër kandidatët në një debat për ikën e të rive. Presidenti aktual Stevo Penarovski, i cili garon për një mandat të dytë, ka ftuar 6 kundër kandidatët e tij në 2 master debate, të cilat do të mbahen në fillim dhe në fund të fushatës zgjedhore. Shtabi zgjedhor i Penarovskit sqaroi se master debatet do të organizohen në terren neutral, ku secili nga kandidatët do të ketë nga një moderator dhe secili prej tyre do të ketë mundësinë të sjellë audiencën e tij, ndërsa shpenzimet do të ndahen nga të gjithë, nëse dikush nuk pranon ide nuk do të realizohet. Secili prej kandidatëve do të ketë mundësinë të sjellë audiencën e tij, do të ftohen përfaqësues të mediave dhe do të ketë mundësi për të bërë pyetje. Debatet master do të zgjasin 180 minuta. Master debati propozohet si një formë prezantimi dhe ballafaqimi me kandidatët, me të cilin do të shmangëshin apo paksoheshin grindjet dhe do të hapej mundësi që të shtatëve të përballen me programet e tyre për garën e ardhshme zgjedhore. Ndërkaq kandidati BDI-s Bojar Osmani ka ftuar në iftar 4 kundër kandidat. Osmani këtë ftesë ka bërë duke thënë: "Të bashkëbisedojmë dhe të akordohemi për një fushat pozitive, konstruktive dhe për një garë idesh për një president europian." Në ditën kur presim konfirmimin e kandidaturave tona për postën e presidentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, i ftoi kandidatës Stevo Penarovski, Gordana Siljanovska Davkova, Arben Taravari dhe Maksim Dimitrievski në iftar të përbashkët që në frymën e këtij muaji të shenjtë të bashkëbisedojmë dhe të akordohemi për një fushat pozitive, konstruktive dhe për një garë idesh për një president europian. Ftesës së Osmanit i është përgjigjur pozitivisht Arben Taravari, i cili tha se me kënaqësi do të shkonte. Sot është dita e pranverës, dita e pare pranverës, dhe sot është dita e fëmijëve ose personave me Down sindrom. Unë do të kisha të shku me kënaqësi, por sot kemi caktuar tradicionalisht në gostivar organizojmë një iftar, ose një dark, ose një drek, për tash është Ramazan një iftar, me fëmit me sindromën Down. Por në të ardhmen nuk e refuzoj asnjëherë. S'ka asnjë farë problemi, në parim jam për të ulur bashkë të gjithë kandidatët, por shpresoj dhe uroj që mos përputhet me ndonjë datë, sepse veç e kemi caktuar plot, agenda është për plot. Ndërkaq të hënën Taravari bëri ftesë për një debat publik ku do të debatohet për migrimin e të rinjve si një nga çështjet më alarmante me të cilën përballet vendi. Ky debat nga ana e Taravarit është paralajmëruar të mbahet ditën e shtunë në Tetovë. Deri më tani askush nuk i është përgjigjur ftesës së Taravarit përveç Penarovskit, i cili për momentin nuk mund të marrë pjesë pasi nuk i ka përfunduar mandati i presidentit. OSB-ja Odihri do t'i monitorojë zgjedhjet me 320 vëzhgues, 20 afatgjatë dhe 300 afatshkurtër. Eksperta e drejtave të njerëzit Jilian Strik, e cila u dhe që misionin tha se numri vëzhguesve është rritur pasi për herë të parë në Maqedoninë e Veriut mbahen zgjedhjet dy fishta. OSB-ja Odihri këto zgjedhje do t'i monitorojë me 320 vëzhgues. Zyra për institucione demokratike dhe të drejtat e njeriut thotë se numri i shtuar i vëzhguesve për zgjedhjet parlamentare dhe presidenciale ka të bëjë me faktin se Maqedonia e Veriut për të paran herë mban zgjedhje të dy fishta. Misioni në OSB-ja Odihrit këto zgjedhje do t'a udhëheqë
Ekspertja të drejtave të njeriut ish ministre në Kanadë dhe ambasadore Gillian Stirk. Numri i vëzhguesve bazohet në rekomandimet e misionit të vlerësimit të nevojave pas vizitës në janar të këtij viti. Ka dy lloje të zgjedhjeve të cilat do të ndodhin në të njëjtën ditë. Pra nuk është e jashtëzakonshme të kemi numër të madh të vëzhguesve dhe të kërkojmë numër të madh të tyre në dy palë zgjedhjet. Siç thash, kjo bazohet në rekomandimet e misionit të vlerësimit të nevojave. Misioni OSBE Odihrit këtë vit do të përbëhet nga 12 ekspertë ndërkombëtar nga 12 shtete të OSBE-s, po ashtu do të ketë 20 vëzhgues afatgjat që do të vendosen në Teto, Vohër, Manastir, Strumic, Prilep, Shtip, Kumanov, Koçan dhe 2 ekipe në Shkup. Ata do të vinë në Shkup nga data 27 mars, po ashtu edhe 300 vëzhgues afatgjkur që do të mbërrin disa ditë para zgjedhjeve. Ata do të vëzhgojnë hapjen e qendrave të votimit, votimin, numrimin e votave dhe tabelimin e rezultateve. Një raport të mbi punën e tyre bën të ditur ata, do të publikohet gjatë rrjedhës së vëzhgimit dhe gjetjet paraprake, shtojnë se do të prezantohen një ditë pas përfundimit të procesit zgjedhor. Kryeministri Teknik Talat Xhaferi dhe kryetari të Komisionit Qendror Zgjedhor Aleksandar Dashtevski diskutuan rreth procesit të zgjedhjeve të dy fishta. Konstatimi i përbashkët në takim ishte se Republika Maqedonisë së Veriut është në rrugën evropiane. Zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare ishin shkak i takimit të kryeministrit teknik Talat Xhaferit dhe kryetarit të Komisionit Qytetëror Zgjedhor Aleksandar Dashtevskit. Ata kanë dakord se të dy institucionet kanë për obligim që ta mbrojnë edhe reputacionin e institucioneve dhe ta forcojnë besimin e qytetarëve në vetë procesin zgjedhor. Dhe shtojnë se kjo do të mund të arrihet vetëm nëse vërtet ndërmarrin të gjitha masat e nevojshme për nivelin e mbrojtjes dhe mundësimin e realizimit të së drejtës së tyre. Në takim u shkëmbyen informacione rreth përgatitjeve të nevojshme për realizimin e zgjedhjeve. Nga të dyja palët është theksuar kompetenca ligjore, por edhe vullneti politik për zgjedhjet e lira, fairë dhe demokratike, më 24 prill dhe 8 maj, në të cilat qytetarët lirshëm do ta bëjnë zgjidhjen e tyre. Konstatimi i përbashkët në takim ishte se Republika e Maqedonisë së Veriut është në rrugën evropiane, praktikon vlera evropiane dhe është i nevojshëm fokus i fuqishëm nga të gjitha subjektet politike dhe tregim respektit të ndërsjellët për zgjedhje fair dhe demokratike, të cilat do të sjellin përparim drejt Bashkimit Evropian. Takim koordinues kishin edhe përfaqësuesit e Prokurorisë Publike dhe Komisionit Antikorrupsion. Gjatë të takimit u diskutua për kompetencat e dy institucioneve në drejtim të veprimit efikas të tyre për të garantuar një proces zgjedhor të drejtë dhe paqësor. Në prag të zgjedhjeve të dy fishta, atyre presidenciale dhe parlamentare, përfaqësuesit e Prokurorisë Publike dhe Komisionit të Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit kanë mbajtur një takim pune me qëllim të koordinimit efikas të procesit të zgjedhor. Gjatë takimit të siç njofton Prokuroria Publike u diskutua për kompetencat e dy institucioneve në drejtim të veprimit efikas të tyre për të garantuar një proces zgjedhor të drejtë dhe paqësor, si dhe për të sankcionuar të gjithë ata që do të tentonin të shkelin rregulloren e procesit zgjedhor. Në takim morën pjesë Xhelal Bajrami, i cili është kryetari i Komisionit për Monitorimin e Parregullsive dhe Krimeve të Mundshme lidhur me zgjedhjet në Prokurorinë Publike, përfaqësues të tjerë të prokurorisë si dhe përfaqësues të Komisionit Antikorrupsion dhe kryetarja Tatiana Dimitriovska. Prokurori Bajrami ka sqaruar përbërjen dhe mënyrën funksionimit të Komisionit për Monitorimin e Parregullsive dhe Krimeve të Mundshme lidhur me zgjedhjet, dinamikën e trajtimit të rasteve lidhur me parregullsinë zgjedhore dhe mënyrën e monitorimit të rasteve të formuara pas denoncimeve të pranuara në adresën e posaçme elektronike. Kryetarja e Komisionit Antikorrupsion, Tatiana Dimitriovska, prezantoi aktivitetet e iniciuara nga Komisioni në periudhën parazgjedhore dhe bazën e themeluar të të dhënave të automjeteve zyrtare të përdorura në institucionet si aktiviteti i parë për monitorimin e përdorimit të tyre në periudhën parazgjedhore. Në njoftim gjithashtu thuhet se Prokuroria dhe Komisioni do të mbajnë komunikim dhe koordinim të drejtë për drejtë në trajtimin e të gjitha raportimeve për parregullsi zgjedhore. Raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale do të mbahet më 24 prill, ndërsa raundi i dytë më 8 maj së bashku me zgjedhjet parlamentare. Fushata për zgjedhjet presidenciale do të fillojë më 4 prill dhe do të përfundojë më 22 prill, ndërsa fushata për zgjedhjet parlamentare nis më 18 prill dhe përfundon më 6 maj.
Kandidati për president nga radhët opozitës shqiptare koalicionit Vlen, Arben Talavali, sot ka prezentuar në një pjesë të ekipit të tij në rast se ai zgjidhet si president i shtetit pas zgjedhjeve prezidenciale. Talavali tha se pjesë e kabinetit të tij do të jetë profesoresha e drejtësisë Kaltrina Zakolli Shaqiri, doktor Taner Hasan, specialist endokrinolog, Bari Abduli, magjistër i drejtësisë, profesor doktor Zemri Elezi, profesor i drejtësisë dhe shumë personalitete të tjera, të cilat tha se do t'i bëjë të ditur ditëve vijim. Talavari tha se prezidenca e tij do të hiqet me vlera europiane dhe nga ekspert dhe profesionist të dëshmuar në fushat e tyre. Si që dini, epicendra e fushatës son është në bashkim dhe ndryshim. Slogani ndryshimi a Vlen ishte rezultati një vullneti të fuqishëm e të shumë pritur të shqiptarve që më përkushtim dhe palukëndshmëri të plot synon gjithë përfshirjen dhe bashkëpunimin mbi partijat. Prezidenca ime do të udhitet nga vlerat evropiane, duke siguruar që çdo vend të jetë i bazuar në parimet e demokracisë, të drejtave njerëzore dhe drejtësisë sociale. Maqedonia e Veriut po zbrazet. Të dhënat e Eurostatit tregojnë se Maqedonia e Veriut është vendi i katërt në botë sa i përket kërkesave për azil bazuar në numrin e popullsisë. Gjatë vitit që e lam pas, 6670 qytetarë kanë kërkuar azil në një nga shtetet e Bashkimit Evropian. Maqedonia e Veriut të rëndit e 4-ta në botë i përket kërkesave për azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian, bazuar në numrin e popullsisë. Sipas zyrës së statistikave të BE-s Eurostat, në vitin 2023 aplikimet për azil arritën rekordin e viteve të fundit, plot 6670 ose 327 aplikime për 100.000 banor, nga 17 aplikime për 100.000 banor, që është mesatarja e të gjitha aplikimeve në BE. Cilësia e ulët e perceptuar e jetës është arsye kryesore pse qytetarët e RMV-s, veçanërisht të rinjt, vazhdojnë të ikin nga vendi me ritme të krahasueshme me vendet në luft ose konflikt civil. Një raport i fundit i Kombeve të Bashkuara që marr cilësinë e jetesës përmes indeksit të lumturisë, tregoi se qytetarët e Maqedonisë së Veriut ishin ndër më të palumturit në Europë. Vlerësimin më të ulët Maqedonia e Veriut e merr në treguesin e perceptimit të korrupsionit. Vendin e parë në aplikime për azil e mban Siria si një vend që vuan prej vitesh pasojat e luftës civile. Ky vend kishte 874 kërkesa për 100.000 banor në vendet e BE-s në vitin 2023. Në vendin e dytë rënditet Gjeorgjia, e cila kishte 668 kërkesa për azil në BE për 100.000 banor. Pothuajse gjysma e aplikimeve janë në Gjermani, e ndjekur nga Franca dhe Italia. Shqipëria rënditet e treta në botë për aplikimet për azil në vitin 2023 në raport me popullsinë. Sipas Eurostat, në vitin 2023 kanë qenë 9.125 shtetas shqiptar që kanë aplikuar për azil në një nga shtetet e Bashkimit Evropian ose 331 aplikime për 100.000 banor. Të dhënat e Eurostat tregojnë se Franca mbetet vendi më i preferuar për shqiptarët për të kërkuar azil. Kosova u rënditet 12-a në botë me 162 aplikime për 100.000 banor. Intensifikimi i imigracionit vitet e fundit shkakton deformime të mëdha në ekonominë e vendit për shkak të disponueshmërisë së fuqisë punëtore, e cila pengon planet e bizneseve për zgjerim dhe investim, uljen e konsumit dhe në planin afaqjat që ku e librimin e mëtejshëm të skemës pensionale. Qytetarët e intervjuar nga televizioni Shenja thonë se politika është fajtore që ka shkaktuar ikjen masive të popullatës. Sipas tyre, në të rritë të talentuar dhe të shkolluar, bredhin rrugëve të papunë, sepse nëse nuk gjejnë lidhjet në vatrat partijake, hasin në dyert të mbyllura. Në dekadën e fundit, shumë shtetas të Maqedonisë së Veriut e kanë braktisur vendlindjen e tyre. Shpesh ka qenë alarmante gjendja se vendi po mbetet pa të rinj, vendi po mbetet pa fuqi punëtore apo vendi po mbetet bosh. Të gjitha për një arsye të vetme, kushte më të mira të jetës dhe mundësi më të mira për punë. Të pyetur në për intervista, të rinjët janë shprehur se kanë bërë këtë edhe për shkak të stagnimit të vendit, për shkak të korrupsionit, krimit dhe mungesës së perspektivave profesionale. Shprëngulja masive e popullit nga vendi akoma vazhdon. Qytetarët e intervistuar nga televizioni Shenja të pashpresë për një të ardhme më të mirë, thonë se politika është fajtori kryesor që ka shkaktuar ikjen masive të popullit e në veçanti të rinis nga vendi. Varfëria, papunësia dhe sistemi i dobët po ashtu janë faktor dominant si pasojë të cilëve qytetarët e praktisin vendin.
Po do ikim pi zortit, nuk ikim pi kefit. Gjithkush dëshiron më mirë, prandaj ikin. Pjesa më e madhe e popullit kanë ikur. Kjo më së shumti është për arsye politike, sepse pasi që i zgjedh populli, ata e harrojnë popullin më një herë. Politika po i detyron të largohen nga vendi. Askush nuk largohet nga e mira. Jepni një arsye çka tjetër. S'ka arsye. S'ka perspektivë. Kur qenë kështu tregu. Për shkak të kushteve ekonomike besoj, pamundësia për punësim. Nu sunt nici sa factor ce ndikoin. Și că se cili că con jetes mai mir. De prandă. Fiere jeton këtu? Un jetoj këtu, në fakt un kam ardhur nga Shqipëria jetoj këtu. Studioj këtu. Është një tajë dhe un erdha për kushte më të mira studimi këtu, kështu që besoj se në vend është e një tajë. Të në Ballkan. Qytetarët thonë se të rinjët e talentuar dhe të shkolluar bredhin rrugëve të papun, sepse nëse nuk gjejnë lidhje në vatrat partijake, hasi në dyert të mbyllura, ndërka që në vend të tyre, si pas qytetarëve, në pozita të mira pune që ndrojnë njerëz të tjerë të pashkolluar. Po, dhe zë po, dhe vrëshu dhe tiri që mbyllur. Shkojnë për një jetë më të mirë, më problematika është papunësia dhe paga të ulta. Nëse zadovolni lujet, nëse zadovolni. Nuk janë të kënaqur njerëzit, paga të ulëta, shtrejtësi e madhe, edhe un po të kisha mundësi do të ikja. Si të esh ose kapacitet detë? Sistemi nuk është ashtu si që duhet, punësimet t'i bëjnë përmjet partijisë, jo në atë se sa vle njerëzit. Të gjithë të rinjët që janë të talentuar nuk ju japin prioritet, prandaj ikin. Atje ka një jetë më të mirë dhe prandaj askush nuk është kthyer më këtu. Nëse do të më jepet mundësia, edhe unë do ikja. Pse s'ka punë, tu pa punë njerëzit, rrogat e vogla, për që ato njerëzit ikin. Inshallah vu bëhet rinis apel, këtë ikin për e maqionie se këtu s'ka punë. Për rinit, më thonë, që ajo është. Rase, faleminderit për juve. Si pas të dhënave të entit shtetror të statistikës, në vitin 2023 në vend janë regjistruar mbi 100.000 persona të papun, për të cilët qytetarët thonë se nuk kanë mundësi tjetër pos migrimit. Eksodi popullsisë është si rezultati i shtetit të dobët, dominimit dhe indoktrinimit politik në çdo sferë të jetës dhe varfërisë së popullit, thonë qytetarët. Mbi kupolën e kishës Shën Anastasi, e cila gjendet në kalanët e Tovës, personat të panjohur kanë vendosur flamurin shqiptar, ndërsa udhëheqësia e kishës ka njoftuar autoritetet lokale për këtë veprim. Ngjarja ka ndodhur dje pas dite, sipas raportimeve, afër kishës është vërejtur edhe një flamur tjetër i UÇK-s i vendosur në një shtyllë në hyrje të kalas. Dje në ora 17:30 në sektorin e punëve të brendshme të Tovës është raportuar se autor të panjohur në kupolën e kishës Shën Atanasi në kompleksin e manastirit të Kalasit të Tovës ka vendosur një flamur kombëtar të Republikës së Shqipërisë dhe në një shtyllë metalike në hyrje të Kalasit e vendosur një flamur me mbishkrimin UÇK. Menjëherë pas raportimit në vendin e ngjarjes është dërguar një ekip i SPB të Tovës, kryer inspektimi pilot dhe janë ndërmarrë masat për zbardhje të plotë dhe dokumentim të rastit tut në komunikatën e SPB të Tovës. Policia do të përdorë 10 vetura speciale për vëzhgim me kamera termike me rreze veprimi prej 10 kilometrash. Deri më tani janë investuar 3 milion euro në vetura speciale për mbikëqyrje kufitare. Me dron, kamera trupi dhe mjete speciale vëzhgimi, parashihet që të ndalohet krimi në kufi. Zëvendës Ministri Shtesi Punove të Brendshme, Mitko Bojmaçalev, njofton se policia e Maqedonisë së Veriut do të përdor 10 vetura speciale për vëzhgim, me kamera termike me rreze veprimi prej 10 kilometrash. Sipas tij, modernizimi i vendkalimeve kufitare pritet të rris sigurinë dhe të ndihmojë në zbulimin e gishtave të ngjitur në kufi. Tentativave për kalim të paligjshëm apo llojeve të tjera të krimit. Jam bler karta SIM për të transferuar imazhin nga kamera te punonjësi i shërbimit dhe në adresat e tjera ku është vendosur kamera. Gjithashtu pritet të mbërrinë 8 dron, 2 për çdo qendër rajonale. Në funksion është edhe mjeti digjital kundër korrupsionit, kamerat e trupit me të cilat të ditët e fundit është regjistruar rasti i rishfetit nga një shtetas gjeorgjian ndaj një polici në Tabanoc. A i rikujton se gjatë periudhës janar shkurt 2024 në vendkalimin kufitar Tabanovc kanë kaluar 696.518 ushtar, ku gjatë një kontroli selektiv janë zbuluar 6 vepra penale dhe 59 kundërvajtje dhe gjithsej 8 dokument të falsifikuara.
Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi tha se miratimi i ligjit për praktika jo korrekte tregtare do t'i mbrojë qytetarët nga sjelljet e çmendura të tregtarëve. Ai tha se është një grup i tregtarëve të cilët bëjnë rritje të çmimeve në kurriz të qytetarëve, ndërsa më pas edhe ankohen. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyçi tha se qytetari meriton të jetojë në shtet ku ka standarde dhe jetë europiane dhe kjo do të ndodhë. Në emisionin intervist në Shenja, Bytyçi tha se standarde europian nënkupton që askush mos të abuzoj me jetën e përdiqme të qytetareve. Bytyçi theksoj se shpesh ka sjellje jo korekte në mënyrën se si tregtarët bëjnë biznes në korrist të qytetareve. Ai thot se nga pozita zëvendës kryeministër, kjo nuk mund të tolerohet e posa Saqërisht është e pahishme ku në këto 4 vite ekziston një grup i tregtarëve që bëjnë rritje të çmimeve dhe pastaj ankohen për këtë. Ai tha se me ligjin për praktikat jo korrekte tregtare nuk do të ketë justifikime për rritjen e pakontrolluar të çmimeve as nga Komisioni për mbrojtjen e konkurrencës dhe se niveli i inflacionit këtë vit do të jetë 2%. Ka 26 praktika të ndryshme që i kemi definuar në ligj. Edhe që ju kemi thonë, ja u kemi servu, edhe komisionet, ju kemi thonë, shifën e këtë mundësi, shifën e këtë mundësi. Gjitha praktikat ndryshme. Nëse ata shofin se ka dhe praktikat tjera që përdohre, sepse çfarë do, mund të shtohet në ligji, mund të... Pyty që shtoj se sjele e këti ligji është në kohën e duhur dhe pas një kohë të gjithë traktarët do të marrin përgjigjen e duhur për sjele në tyre, ndërsa me kalimin e kohës do të jetë dëshmi që ky ligj është dashur të sjelet shumë më herët. Ishte kjo të ra për këtë edicion të ambeve të ndruar shikues, ju vazhdoni qëndroni me televizionin Shenja për të takuar sërish në ora 18:55 me lajme qëndrore. Mirëmbëjtje të rrethuar.